تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جيت لفدي اي تكون رتم الله اتا لفدرون دي شبرهن لفدي بريتي كركوين ديم دي بريتي كركوين فاليا كركوين برويتي اتك الله نغا كيشي افيت السون دي نغا تكشي اتوى براوتونا كاوذ زون الله سكاكو شدفيون دي كاي دفيون الله سكاكو شاوذ زون دشموي سنوك كاتا ضرور تدريت بروش الله اتنيا اتسيلي نوك كارتاك دي نوك كاريوال dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet të shumë të të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zotë ynë, ti e i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar ti, në të vërtet ti e i gjithdituri, i urti. O Allah, na e bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë të rësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Mëtej, vazhdojmë me leximin e librit Diturit e Kuranit të autorit dietarit kolosal Imam Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Si'di. Allahu e mëshirov dhe e falt ata dhe të gjithë dietarët, Allahu na falt ne prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulihi, nabijina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi e gjmein. Amma ba'd, o Allah, na falne shejhun ton dhe të gjithë muslimanët. Mëtej, djetari kolosal që i Abdurrahman ibn Nasir As-Si'di, Allahu e mëshiroft, në librin e ti diturit e Koranit ka thënë: për gjyshin, baban e babajt, vlejnë normat e njëta të trashëgimit sikur edhe për baban, kur babaj është i vdekur dhe gjyshi është gjallë, dhe kjo me konsenzus, përveç në dy çështje për të cilat ka gjykuar Omeri radiallahu anhu. Kur i vdekuri ka nën dhe baba, atër nënës i takon një e treta nga pasuria e mbetur, e kur e ka nënën dhe gjyshin, atër nënës i takojnë një treta nga gjithë pasuria. Nëse i vdekuri ka gjysh dhe vëllezër nga babai, atëherë dietarët kanë divergjenca rreth kësaj situate. Disa janë të mendimit se vëllezërit trashëgojnë bashkë me gjyshin, duke dhënë imtësi të ndryshme. Këtë mendim e kanë Zejd ibn Thabit, radiallahu anhu, dhe një numër i sahabëve dhe dietarëve. Disa të tjerë janë të mendimit se në këtë rast, trashëgojnë vetëm vëllezërit dhe gjyshi bie. Ky është mendimi i Ebu Bekrit, radiallahu anhu, dhe i një numër të sahabëve dhe djetarëve të mëvonshëm. Ky i fundit është mendimi më i sakt, të cilin e përkrahin argumentet e shumta. Po, vazhdojmë në çështjet e trashëgimit dhe rregullat e trashëgimisë dhe detajet që të gjitha janë nxjerr nga ajetet e Kuranit, si që përmendëm në fillim, dhe më thënë, tre ajetet që janë fillim në surën Nisa, dhe më thënë, dy ajetet që janë prej surës Nisa, dhe ajeti i fundit i surës Nisa, gjithashtu, dhe më thënë, ajeti 11 dhe 12, dhe ajeti i fundit i surës Nisa. Po Allahu i ka filluar këta ajete me fjallën e ti të lartësuar. Jusikum Allahu fi euladikum, lidh dhekeri mithlu haddhil unë thejen. Më thënë, Allahu ju përosit për fëmit tuaj ose ju urdhron për fëmit tuaj, që pasurin të ndani, më thënë, ose trashëgimin atë që mbetet prej pasuris, mashkullit i takon hisja dy femrave. Fe inkun në nisa e mfeukat në tejni, fele hun në thullu the me atarak, nëse janë, dhe më thonë këto fëmit e të vdekurit, gra, dhe më thonë vajza, që janë përmi dy, atëherë atyre u takojnë dy të tretat e asaj që kalën, wa inkanet wahidat e në felehen nisf,
nëse është një, do të thonë një bi, atëherë asaj takon gjysma, wali e bewejhi li kulli wahidin minhu me sudusu, mimma të rake inkane lehu veled, dhe prindrit, se cili prej tyre, e merë një të gjashtën nëse a i kalan fmi, nëse ka fmi i vdekuri. Atëherë se cili prej prindrëve e merë një të gjashtën. Fe illem je kullahu veledun, wa warithahu e bewahu, feli ummihi thuluth, nëse ka fmi, nëse nuk ka fmi, dhe e trashigojnë prindrit e ti, atëherë nana e ka një të tretën. Të më thanë, tjetra është e babajtë. Fe in kane lehu ikhwetun, fe li ummi hissudus, nëse ka vlezër, të më thënë dhe ka nanën, në këtë rast nuk ka baba, të më thënë i ka vdekur baba, njeri u që ka vdekur, ka lënë nanën dhe vlezër, atëherë nana e merë një të gjashtën, min ba'di wasijet in ju si biha e udejn, pas zbatimit të testamentit që e ka lënë ai, ose pas këthimit të borgjeve, Aba u kum wa abna u kum la të dëruna e juhum akrabu le kum nëfëa, dhe më thënë mes babalarve dhe fmive të uaj, dhe më thënë prindrëve dhe fmive, nuk e dini ju se cili është me jafërt dhe me i dobishëm për ju. Faridat e minë Allah, dhe më thënë kjo është obligim nga Allahu, inë Allah e kana alimen hakima dhe Allahu është i gjithdishmi i urti. Pastaj në jetin tjetër, Allahu i lartësuar thot, وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِلَّمْ يَكُنْ لَهُنَّ وَلَدٌ. Më thënë juve, ju takon gjysma e asaj që kanë dhënë gratë tuaja, nëse ato nuk kanë fëmi. فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ. Nëse ato kanë fëmi, atëherë juve ju takon një e katërta nga ajo që kanë dhënë, min ba'di wasijetin yusina biha aw dayn, pas plotësimit të testamentit që e kanë lënë ato, ose pas këthimit të borgjeve, wala hun në rrubu u mimma të raktum, illam je kullekum, waled. Edhe ju, atyre u takon, dhe më thënë grave, bashkëshorteve, u takon një e katërta, nga jo që keni lënë, nëse ju nuk keni fmi. Fe in kane lekum waledun, fe le hun në thumun u mimma të raktum, dhe nëse keni fmi, atëherë atyre u takon një teta, nga jo që e kini lanë, min ba'di wasijetin të usune biha e udejnë, pas wasijetit ose testamentit që e kini lanë, ose pas këthimit borgjeve, wa in kane rajullun jurathu kelalatën, au imraatun, walahu ekhun, au uhtun, fali kulli wahidin minhu me sëdus. Nëse një njeri të rashigohet në këtë mënyrë që është kelale, dhe më thanë, që nuk ka fmi, edhe nuk i ka prindrit. Atëherë, dhe më thënë, një burë ose grua ka vdekur, nuk ka fëmijë dhe nuk ka prindër. Atëherë, ka motër nga nana. Dhe më thënë, është për qëllim këtu motra nga nana. Ose vla nga nana, atëherë, se cilit për tyre të konë një gjashta. Fe in kanu ektharë min dhalik, fe hum shuraka u fit thuluth. Nëse janë më shumë se kaqë, dhe më thënë më shumë, pra nuk është vetëm një vla ose vetëm një motër, po janë dy motra, ose dy vlezër, ose një vla një motër, ose më shumë, dhe më thënë, prej nane, atëherë, ato janë bashkë pjesmarës në një të tretën e pasurisë. Min ba'di, wasijetin, ju sabi ha e udejnë, dhe më thënë pas plotësimit të testamentit ose këthimit të borgjeve. Gajra mudar, dhe më thënë që nuk është dëmtues, dhe më thënë testament që nuk i dëmton trashëgimtar, wasijetën min Allah, wallahu alimun halim, dhe më thënë kjo është porosia ose urdhri nga Allahu, dhe Allahu është i gjithdijshmi i urti, ose i ditur për të gjitha imtësit. Këta janë dy ajete, dhe më thënë i 11 dhe i 12, dhe ajeti në fund surës Nisa, që thotë Allahu, jesteftu në ke, kulillahu juftikum fil kelale. Të më thonë të kërkojnë përgjigje, pra të pyesin, për këtë që të rashigohet, të më thonë që është qëtë në Kuran, kelale. Qëka thamë, qëka është kelale? Të më thonë ajë që nuk kalon fmi. Pra, kur vdes një njeri,
dhe nuk ka fëmijë gjallë, edhe nuk i ka prindrit gjallë. Inim ruun, helaka lejsa lehu veledun, velehu uhtun, feleha nisfu me tërak. Dhe në qovë se një njeri vdes dhe nuk ka fëmijë, por ka një motër, dhe më thënë tani është këtu motra prej të dy prindrëve që e ka, ose motra nga babaj. Atëherë asaj takon gjysma e asaj që e ka lënë ai, wa hua jeri thuha illem je kulleha veled, kurse aje të rashigon pasurin e saj, dhe më thënë tani nëse ka vdekur, pra vlaj e të rashigon gjithë pasurin, është përqenë, dhe më thënë vlaj e të rashigon motrën, po edhe vlajnë gjithashtu, nëse nuk kanë fëmi. Fe in kanët e thnetejni, felehuma e thuluthani mimma tarak, nëse janë dy, atëherë, atyre u takojnë dy të trejtat nga jo që e kanë lënë, du më thënë nëse janë dy motra, pra dhe nuk ka i fmi, atëherë i marin dy të trejtat nga jo që ka lënë. Wa in kanu ikhweten, rijalem wa nisaen, felit dhekeri mithlu haddhil unë thejejn. Nëse janë më shumë, du më thënë vlezër dhe motra, do të thënë, si që thamë, një vla, një motër, ose më shumë, atëherë e marrin gjithë pasurin, duke ndarë kështu, do të thënë, një hise motërës, kurse dy vlajt. Dhe thotë Allahu, ju bejjën Allahu lekum entë dhillu, do të thënë, Allahu ju asëqeron këto që mos devjoni, wallahu bi kulli shejin alim, edhe Allahu është i gjithdishëm për çdo gjë. Pra këto ajete që ti kemi parasysh përsërisim prap, do më thënë tani për disa detaje do të flasim prap këtu. Dhe ajo që mikun fillim, do më thënë të kësaj, kure filluam këtë temë, është të përmendim rëndësinë e kësaj diturie, sepse ka thënë për nga meri sallallahu alejhi vesellem se ajo e para që humbë ka islami, është dituria për trashëgimin. Do më thënë çështja e parë që humbë prej islamit, është kjo dituri. Prandaj, do të them pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka nxitur për mësimin e kësaj diturie. Edhe për atë që nuk është marrë me mësimin e saj, duket sikur shumë e rëndë, do të them patjetër se secila dituri e ka vështirësinë e vet, por nuk është, do të them aq e komplikuar, është e thjeshtë nëse e mëson njeriu. Vetëm me rëndësi është që duhet mësohet edhe mos lihet mos ja kthejmë shpinën mësimit të shëriatit Allahut, se edhe kjo është një pjesë e rëndësishme prej shëriatit. Edhe përmendëm se rëndësin e kësaj diturije e tregon fakti që të gjitha detajet për këto çështje janë sqaruar në Kur'an, sepse zakonshme është që në Kur'an jepen urdhrat e përgjithshme dhe rregullat e përgjithshme, dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam sqarohen detajet. Për gjitha çështjet përveç se përket. Do thënë Allahu i ka treguar në detaje në këto ajete. Prandaj edhe ihtilafi mes dietarëve, pra mendimet e ndryshme mes dietarëve në lidhje me çështjet e trashëgimisë janë shumë në numër të pak dhe janë minimale. Do thënë çështje shumë të vogla, pra ka ihtilaf. Do thëtë, në këtë temë, pra janë detajet të sqaruara në Kur'an, dhe janë pothuajse për shumë prej çështjeve ka ijma, ose ka ihtilaf, dhe më thonë shumë të vogël, edhe jo ndikues. Edhe ihtilaf, kuptohet se ka për ato që nuk janë përmendur drejt për drejt në Kur'an. Do të thënë tani si e shohim këtë çështjen për gjyshin. Gjyshi është për qëllim e kam vendosur këtu në klapa, babai i babait. Ose për qëllim është, do të thënë ai që është më lart se baba, që do të thënë në lidhet me të vdekurin në linjë maskullore, si i thonë. Do të thonë, se cili para ardhës që e lidhë këtë personin, e lidhë linja maskullore. Do të thonë, baba i babës. Pra baba i babës, baba i ti,
edhe kështu me radhë. Më thënë, që nuk ka mes këti të vdekurit dhe këti gjysi, nuk ka grua, dhe më thënë, në preardhje. Pra, nëse themi babaj nanës, nuk trashigon. Babaj babaj trashigon. Babaj i nanës babaj nuk trashigon. Dhe më thënë, kështu është për qëllim të gjithë ata me të cilët ky pranari pasurisë që ka vdekur, ka lidhje mashkullore, prej paraardhësve. Pastaj, ka thonë autori, dhe gjithashtu, pra thotë autori, vlejnë normat e njëjta të trashëgimit, sikur se edhe për baban. Kur babaj është i vdekur, më thonë dhe gjyshi është i gjallë, se nëse është gjallë baba, nuk trashëgon gjyshi. Por, kur nuk ka dikënd më afer, të më thënë e ka gjyshin, atëhera i trashigon. Për të, për gjyshin, vlejnë të gjitha regullat si për babam. Njësoj, sepse gjyshi logaritet babë. Më thënë kjo është në shëriat, si ka thënë Allahu subhanahu wa taala, millet e ebikum Ibrahim. Të më thënë kjo është feja e babaj tua Ibrahimit, edhe pse është prej paraardhësve të largët të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirpo që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i lidhur me Ibrahimin alayhiselam, do të thonë në gjenealogji, në linjë maskullore. Gjithashtu ka thënë Jusufi alayhiselam, "Wattaba'tu millata abai", do të thonë ndoqa unë ndjek fenë e baballarëve të mi, Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub. Kurse Ibrahimi kuptohet se është gjyshi i Jusufit a.s. Stërgjyshin, realitet. Dhe më thënë, një ka përmendur babalar Ibrahimin, Ishakun, që gjithashtu e ka gjysh, edhe Jakubin, që e ka baba. Dhe më thënë, prandaj të gjitha regullat që i kemi mësuar për babajnë, vlejnë për gjyshin. Përveç në dy çështje, ka thënë. Për të cilat ka gjykuar Omeri, radiallahu anhu. Cilat janë këto dy çështje? Kur i vdekuri ka nën, kur i vdekuri ka nën dhe baba, atëherë nënës i takon 1/3 nga pasuria e mbetur. E kur e ka nënën dhe gjyshin, do të thonë tash ka vdekur dikush, nënën e ka gjallë, kurse babai ka vdekur më herët, por babai i babait është gjallë. Do të thënë ka këta. Atëherë nënës i takon 1/3 nga e gjithë pasuria. Çka do të thotë kjo? Dhëtë, nëse kemi një njeri që ka vdekur, çka ka prej trashëgimtarve? Ka trashëgimtar, dhe më thënë dhe ta përmendim, e ka bashkëshorten, për shembull, ose bashkëshortin, edhe e ka nanën dhe gjyshin. Atëherë, bashkëshorti trashëgon. E ka nanën dhe babajnë, dhe më thënë, ta sqarojmë dallimin. Nëse ka nënën dhe babanë, atëherë bashkëshorti e merë gjysmën e pasurisë. Apo? Ka vdekur një grua, e ka lonë pas vete bashkëshortin, nënën dhe babajnë e saj. Sa merë bashkëshorti këtu në këtë rast? Gjysmën, 1/2. Sa merë nëna? Këtu merë, du më thanë, 1/3 e asaj që kam betur. Kurse babaj e merat që mbetet. Tani, si zgjidhet kjo çështje, duhet të ndahet në 6 pjesë. Do të thonë, bëhet, i thonë, kjo mesele, ose kjo çështje trashëgimit është në thyes të 6-tës. Do të thonë, me 6 kur e thyejmë, 3/6 i merë burri. Prej kësaj që i kam betur, 1/3 e merë nana. Më thënë, sa është ajo që kam betur edhe... Jo, 3/6. Dëmë thënë, edhe 3 hise kam betur. Dëmë thënë, e kemi nda në 6 pjesë, 3 i merë burri. Tani kam betur edhe 3. Dë thëtë, 1/3 prej kësaj që kam betur, e merë nana. Edhe 2/3 i merë babaj. 2/3, dëmë thënë. Që janë 4/6. Dëmë thënë, tani... mirë, me 6, që mos t'i ngatrojmë. Dhe në 6 pjesë, 3 burri, 1 nana, edhe 2
dy papa, dy treta, dhe më thënë, që kur të bëjmë me gjast, bëjmë 4 gjasta, të po, 4 thyrë për gjast, këtu është e 2 treta. Nëse është me gjysin, si është, më thënë e merë nana 1/3 e gjithë pasurisë, jo 1/3 e asaj që kam bëjtur. Prap me gjast, ndarja, prap, dhe më thënë, 3 gjashtat, pra e ndajmë 6 pjesë pasurin, 3 i merë burri, gjysma. Nana sa merë? Jo. 1/3 e kujtë? 1/3, jo, me babën kur është. Kjo është e sakt me babën, edhe njerë. Dhe më thënë, kemi një grua që ka vdekur, pasurin e saj që ka mbetur. Trashëgimtarët ka bashkëshortin edhe nonën dhe babën. Thamë, kjo, pasi në këtë rast, bashkëshorti i takon gjysma, se ajo nuk ka fëmijë, i takon gjysma. Nonës i takon 1/3 e pasurisë së mbetë, dhe më thënë asaj që mbetës, që mbetët, dhe më thënë 1/3 e gjysmës, që i bje në realitet 1/6. Po, 1/6. Prandaj, për ta zgjidhur çështjen, e ndajmë në 6 pjesë pasurinë, 6 pjesë, 3 burri, 1 nana, 2 baba. Kjo është me babën. Tash me gjysin dalim. Me gjysin nana e trashëgon 1/3 gjithë pasurisë, jo tasaj që kanë mbetur. 1/3 e komplet pasurisë. Prap duhet në 6, menda, se kemi 1/2 edhe 1/3. Për ta bën emruesin e përbashkët, a i mbanin me në thyrësat. Për ta bërë emruesin e përbashkët, duhet në 6, apo? Tash, du më thënë 3/6, prap i merë burri. Nana sa do të marë? 2/6. Po, që tjetë 1/3 e komplet pasurisë. Edhe gjyshit, sa i mbetet? 1/6. Du më thënë, prandaj, vetëm në këtë gjendje, ndryshon trashëgimi i gjyshit prej trashëgimit babës. Më thënë, kur është baba, do të kishtë e marë 1/3. Apo, jo shka ka? 1/3 për gjithë pasurit. Dhe më thënë, për gjithë pasurit, do të kishtë e marë 1/3. Ose 2/6. Kurse gjyshi e merë 1/6. Dhe më thënë, regullat e trashëgimin ndryshojnë për nënën, në realitet, për nënën ndryshojnë. Mirë po, rezultati është që ndryshon edhe për gjyshin. Këtu është qëllimi, se për babën, dhe më thënë, baba do të kështë e marë 1/3, kurse gjyshi e merë 1/6. Dhe më thënë, gjysmen, edhe se aqë mbetet. E kundër, ta nëse është, adoni alo shembuj, nëse është, që ta kuptojmë prapë, nëse është burri, një burr ka vdekur, e kalon bashkëshorten, nonën dhe babën. Atëherë, sa i takon bashkëshortës? 1/4. 1/4, po. 1/4 bashkëshortës. Nonës? 1/3. 1/3 asaj që kam betur. Po, mirë. Edhe babës tjetra, më thënë komplet. Atëherë, nësa duhet të ndajmë këtë? Kemi 1/4 edhe 1/3. 12. 12. Do më thënë kjo mes çështje prej 12 pjesëve. Prej 12-ve, Samer bashkëshorti në fillim. Bashkëshorti ka dek, gruja. Gruja, po, gruja, fërni. Gruja, Samer. Po, 1/4. 1/4. Mirë, po, kur është prej 12-ve, 1/4 të asan është e 12-ve. 3. Po, 3/12. 3 i merë. Edhe, sa mbetën? Edhe 9, po. Prej këtyre, 1/3 e merë tash nëna. Prej 9, du më thënë 3/9. I merë 3/12. 3/12. Edhe ato tjerat, du më thënë, sa mbetën 6/12, që du më thënë... 4/12, nëse 1/3 e krejtë të sërisë. Jo, 1/3 asaj që kam betur këtu, me babën. Du më thënë, s'kemi më rritë aje. Dhe më thënë, kur është me babën, nona 1/3 e asaj që mbetet prej pas pjesëve që ndahen. Pra,
burik, një burë ka vdekur, bashkëshortja e tij e merr 1/4. Nona e merr prej asaj tjetrës që ka mbetur, e merr 1/3, kurse babai gjithatë që mbetet. Kështu që pra ndajmë 12 pjesë. 1/4 e 12-tës është 3. 3 i merr gruaja, po bashkëshortja. Tani kanë mbetur edhe 9 pjesë. Prej këtyre 1/3, do të thonë 3 gjithashtu i merr nana. 3 bashkëshortja, 3 nana, edhe 6 baba. Kështu. Kur është me gjysin, tani. Atëherë 1/4 gruaja. 1/3 e komplet pasurisë e merr nana, edhe tjetrën gjysi. Tani prap me 12, si tham, 3 i merr gruaja. Tani sa duhet me marr nana? 4. 4, do të thon 4 prej 12-ve që më qen 1/3 gjithashtu. Po 1/3 e pasurisë. Do të thon tani dhe sa kanë mbetur? Edhe 5 pjesë. 5. Këtu, do të thon, në këto dy çështje dallon gjysi. Si tham, baba me nanën, do të kishte marr 1/3 të pasuria vajzës vet, kurse që ka trashëgu burri i saj, kurse gjysi e merr 1/6. Këtu tham gjysma do t'i mbetet babës, kur është e kundërta, do të thon burri ka vdekur, 1/4 e merr gruaja. Gjysma i mbetet babës, kurse gjysit sa e harru 5/12. Do të thon është pak më pak se gjysma. Këtu, kjo është çka dosht me thonë, se kjo, dëmë thënë, vetëm këtu dalon gjysi me babën, për ndryshe në të gjitha çështje tjera, sigur ato që i mësum si trashigon babaj. Mirë, tjetra, çka thot këtu autori rahimahullah? Nëse ka vëllezër për babaj. Po, nëse i kanon... Po, mirë, edhe njerë. Shpresoj që e sqarova. Do të thënë vetëm këto dy çështje për të cilat ka gjykuar Omeri radhiyallahu anhu. Kur i vdekur i ka nën dhe baba, atëherë nënës i takon 1/3 nga pasuria e mbetur. Do të thënë ndoshta nuk është shumë e qartë shprehur këtu, do të thënë nga pasuria që ka mbetur pas ndarjes së hiseve. E kur ka nën dhe gjysin, atëherë nënës i takon 1/3 nga e gjithë pasuria. Do të thënë është prej në fillim si pjestar, mirë. Nëse i vdekur i ka gjysh dhe e vlezër nga papaj, atë, du më thënë, kjo tani është tjetër. Kjo është çështja e parë, më falni, kjo është çështja e parë në cilën ka gjyku Omeri, radhiyallahu anhu, që ka thonë, nëna, me babën e trashikon 1/3 nga jo që ka ngelur, me gjyshin e trashikon 1/3 komplet pasurisë. Kjo është çështja e parë. Por, i sollëm dy raste ku ka dallim. Do të thënë kur vdes burri dhe e lë bashkëshortën kështu me radhë, ose kur vdes gruaja dhe e lë bashkëshortin, edhe ata siç e sqaruam. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë, nëse i vdekuri ka gjysh dhe vëllezër nga babai. Atëherë dietarët kanë divergjenca rreth kësaj situate. Disa janë të mendimit se vëllezrit trashëgojnë bashkë me gjyshin. Do të thënë këtu kjo është çështja e dytë ku mundet me pas dallim gjyshi. Disa prej djetarve kanë thënë se në këtë rast vlezrit trashigojnë. Edhe kur thuhet vlezër nga babai, është për qëllim, do të thonë që janë vetëm prej babait ose prej të dyve. Nëse kjo është me rëndësi se nëse janë vetëm prej nanës, atëherë nuk trashigojnë. Por vlezrit që janë prej babës ose prej të dy prindve, disa janë të mendimit se trashigojnë bashkë me gjyshin. Kurse me babajn, kuptohet se nuk trashigojnë. Nëse një njeri ka vdekur, ka lën vlezër edhe babën. Edhe nanën, nuk është më rëndësi, do të thënë, po babën e ka, nuk ka fëmijë. Atëherë vlezrit nuk trashigojnë. Nëse nuk është baba dhe nuk ka fëmijë, trashigojnë vlezrit. Po prezenca e babës i pengon vlezrit edhe gjithë pasurinë e merr babai. Do të thënë 1/3 nana, kurse tjetrën babai.
Por me gjysin e shohim se disa djetarë thonë trashigojnë edhe vlezrit. Atëherë ka hise gjysi edhe hise kanë edhe vlezrit. Këtë mendim e kanë Zejd ibn Thabit, radhiallahu anhu, dhe një numër i sahabeve dhe djetarëve të më vonshëm. E kuptum? Dëmë thënë, kjo është një mendim për këtë qështje, ku dalon gjysi. Mirë po, disa djetarë të tjerë, disa të tjerë janë të mendimit se në këtë rast trashigojnë vetëm vlezrit dhe gjysi bije. Shikoj tani duhet ta korrigjoni këtë pa tjetër, se është gabim në përkëthim, se e sakta në original është se gjysi i pengon vlezrit. Dëmë thënë, pra një grupi djetarëve e kanë mendimin se gjysi dalon tani prej babajt, se trashigojnë edhe vlezrit. Por disa të tjerë thonë këtu nuk dalon gjysi. Dhe më thonë, si baba me qenë, si gjysi, e pengon trashigimin e vlezërve. Dhe më thonë, disa të tjerë janë të mendimit se në këtë rast trashigon vetëm gjysi dhe vlezërit bijen. Kështu letjet kjo shpreja. Duhet ta korrigjoni me njerë që mos i harrojmë këto. Ka ndodhur edhe në disa vende ku kemi ba korrigjime. Dhe ky mendim është i Ebu Bekrit, radhiallahu anhu, dhe i një numrit sahabeve dhe djetarëve të më vonshëm. Ky i fundit është mendimi me i sakt. Pra këtë e përkra autori, rahimahullah. Edhe ka djetarë të tjerë, i bëntejmije dhe të tjerë, do më thanë janë të njëtit mendim, se në këtë rast nuk dalon gjyshin nga papaj. Vlezrit nuk trashikojnë në prezencën e gjyshit. Edhe thot, këtë mendime përkrajnë argumentet e shumëta. Pra, kështu thot autori, rahimahullah. Shpresoj që ishte e qartë. Dë vazhëm? Në këto ajete përmendet trashëgimia e bashkëshortëve. Burit i takon gjysmë e pasurisë që e kalen gruaja, nësa ajo nuk kalen fëmijë, qoftë djalë ose vajzë, një ose më shumë, prej fëmijëve të saj ose prej fëmijëve të djemve të saj, pa marë parasysh a janë ata fëmijë të ti ose të ndonjë buri tjetër të më parshëm. Nëse ka fëmijë, atëherë ati i takon një e katërta. Gruas i takon një e katërta nëse buri që i ka vdekur nuk kalen fëmijë, e nëse kalen fëmijë, atëherë i takon një e teta. Po, për këtë të lexuam ajetin, walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad. Do të thonë juve ju takon gjysma e asaj që kanë dhënë gratë tuaja, nëse ato nuk kanë fëmijë. Fa in kana lahunna walad, do të thonë nëse ato kanë fëmijë, pra gruaja ka fëmijë. Ktu nuk është kusht që të jenë fëmijët e këtij burrit. Do të thonë me rëndësi, nëse ajo gruaja që ka vdekur ka lënë fëmijë, atëherë felekumur rubu'u mimma tarakn. Do të thonë atëherë juve ju takon një katërta e asaj që kanë dhënë. Pra kur vdes një grua, nëse ka fëmijë, burri i saj merr një të katërtën. Nëse ajo nuk ka fëmijë, pa marr parasysh a ka një vajzë ose një djalë ose një djalë një vajzë ose fëmijë djalit, do të thonë në të gjitha rastet dhe pa marr parasysh a janë tati burri ose më herët që ka qenë martuar, me rëndësi është fëmijët e saj ose fëmijët e djemve të saj, nëse janë prezent, atëherë burri i saj e merë një të katërtën. Nëse nuk ka asë një fëmi, atëherë e merë gjysmën. Kurse të burri, në kur i vdes grueja, nëse, dhe më thënë, kur vdes burri, atëherë grueja e ti e merë një të katërtën, nëse ajë nuk ka fëmi. Asë një fëmi, dhe më thënë, nuk ka gjallë, anë që se ka fëmi, do të thonë një djalë ose një vajzë ose djem dhe vajza ose fëmijë të djalit, nëse ka, atëherë gruaja merr një të tetën. Kjo është, do të thonë, besoj që u përsërit disa herë, ndoshta e kemi mbajtur mend, edhe është e drejtë për drejtë në ajet. Ndoshta është më lehtë se bëhet fjalë vetëm për burrin, gruan. Do të thonë burri gjysmën nëse gruaja nuk ka lënë fëmijë. Nëse kalon fëmijë një të katërtën. Gruaja një të katërtën nëse burri nuk kalon fëmijë. Nëse kalon fëmijë një të tetën. Po. Në këto ajete është përmendur edhe trashëgimia e vëllezërve dhe motrave nga cila do anë.
Sa i përket vëllezërve dhe motrave prej nënës, ata trashëgojnë vetëm nëse i vdekuri nuk ka fëmijë të lindur, fëmijë të djalit, as meshkuj, as femra, por edhe nuk i ka gjallë as baban e as gjyshin. Në këtë rast, është një, e merë, në këtë rast, nëse është një, e merë një të gjashtën e pasurisë, e nëse janë dy e më shumë, e marë një të tretën. Kjo vlenë si për vëlezrit, ashtu edhe për motrat. Po, nëse është një, po, ta lexojmë edhe njerë ajetin. Si që thamë për vlezrit dhe motrat, që janë nga nëna. Ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun, do të thonë nëse një burr ose një grua trashëgohet, do të thonë kështu kalale, dhe në këtë kuptim është kalale, do të thonë që nuk ka fëmijë dhe nuk i ka prindrit gjallë, as nuk ka gjysh. Atëherë ka thot një vlla ose një motër. Dhe kjo pjesë e ajetit është për qëllim për ato që i ka vetëm nga nëna. Ka një vla ose një motër nga nëna. Felikulli wahidi min humes sudus. Më thënë, se cili prej tyre, qoftë një vla ose qoftë një motër, e merë një gjashtën. Nuk ka dalim. Fe inkanu e këthëra min dhelik, nëse janë më shumë, fe hum shuraka u fit thuluth. Nëse janë përmi një vla, thëmë pa marë parasysi, si thamë, dy vlezër, ose një vlla, një motër, ose më shumë vlezëra, më shumë motëra, vetëm nga nëna, dhe më thënë të gjithë, pa marë parasysh sa janë, një, dy, ose më shumë, dy ose më shumë, se një nëse është, të e merë vetëm një gjashtën. Nëse janë dy ose më shumë, atëherë janë bashkë pjesmarës në një të tretën. Edhe nuk shtohet më shumë, por si ndahet me styre, është, dhe më thënë, nëse janë bura dhe gra, vlezër dhe motra, atëherë, si gjithihet, më thënë, ndarja me styre. Po? E, ku shkom pasurja tjetër? Pasurja tjetër, dhe më thënë, nëse ka vlezër nga babaj, për shembull, ose ka gjagja, ose ka kështu me radhë, dhe më thënë, këtu me rëndësi është që s'ka fëmi, edhe nuk i ka prindrit. Dhe më thënë, ka mundësi bashkëshortja me trashigu, gjithashtu. Por hisja e vlezërve nga nana, është nëse është një, qoftë mashkull ose femër, vetëm një, një gjashtën. Dy ose më shumë, të një e trejta marrin pjesë. Më thënë këta, nëse këtu është më rëndësi vetëm ekzistimi i fëmijëve dhe prindërve, kurse të trashëgimtarë tjerë mund të ketë. Më thënë. Por këta vlezërit dhe motrat nga nana. Në realitet, nëse ka... Ma vonë të tregojnë disa detaje tjera, po? Vëlezërit dhe motrat prej të dy prindërve, ose prej babajt, trashëgojnë në këtë mënyrë. Nëse... Po, tani, më thonë, vëlezërit dhe motrat nga nana. Ishte kështu, një gjashtën, një person, ma shumë, bashkarisht e marrin një tretën. Vëlezërit dhe motrat me cilat, dhe më thonë, lidhet përmes babajt, më thonë. Dhe thëtë që i ka vetëm prej babaj, ose prej të dy prindëve. Po, si trashigojnë? Nëse janë vetëm meshkuj, atër e marrin tër pasurin. E nëse janë meshkuj dhe femra, atër e ndajnë me zvete, duke i takuar mashkullit hisja e dy femrave. Nëse është një femër, një motër e të vdekurit, asaj i takon gjysma. E nëse janë dy a më shumë femra, atër u takojnë dy të tretat. Nëse njëra prej tyre është motër e të vdekurit nga të dy prindërit, kurse tjetra ose tjerat janë motra prej babaj, atër ajo nga të dy prindërit e merë gjysmën, kurse të tjerat një të gjashtën si plëcim të dy të tretave. Po, ashtë të qartë, ja. Dhe më thonë për vlezrit dhe motrat, jesë teftune kë, kulillahu juftikum fil kelale, kjo është, dhe më thonë, ajeti i surës Nisa, i fundit, pra ata të pyesin dhe thuaj Allahu ju jep përgjigje për kelale, in imruun heleke, lejse lehu veledun, velehu uhtun, feleha nisfu me të rak. Dhe më thënë, gjo se njëri vdes dhe nuk ka fmi, por ka një motër, atëherë asaj të akon gjysma e asaj që kalan. Dhe më thënë, njësoj si kush? Si kush?
Dhe më thënë, vdes njëri ka një motër. Sa mirë motra? Gjysmën e pasurisë që e kalonë. Si kush është në gjashme ka? Si bia, po. Si e bia. Që edhe një njëri nëse vdes ka vetëm një vajzë, ajo e merë gjysmën, po. Wa hua jeri thëha, illam jekullëha walet. Nëse është vla, të më thamë prej të dy prindrë, ose vetëm prej babaj, vla i trashikon gjithë pasurin. Të më thamë se ajë nuk ka fmi. Kjo gjithë pasurin, qka do thot? E trashikon, të më thamë, bi ta'sib, i thuaj. Do thot, në qëfë se ka dikush në një hise, pra ka bashkëshorte për që në laj, e merë ajo një të katërtën, pastaj tjetra, do të thonë ajo që mbetet. Kjo, do të thonë një grup i trashëgimtarëve janë trashëgimtar me hise, një grup janë me ta'sib, thonë. Do të thonë komplet, pastaj pas hiseve çdo gjë që mbetet e merr vllai këtu në këtë rast. Nëse është një vlla ose më shumë ose ka një vlla dhe disa motra ose vëllezër dhe do të thonë këtu është përmendur vllai, se kur është prezant vllai e ban, dhe më thënë, i ban edhe motrat që të rashikojnë me tasib. Dhe thëtë që ajo që mbetet, e marrin gjithën, por nëse janë të përzim, dhe më thënë, nëse janë vetëm vlezër, e ndajnë, si kur djemë të, nëse janë vetëm djemë, ose vetëm vlezër në këtë rast, e ndajnë barabar, po. Nëse ka edhe vlezër edhe motra, njësoj sigur nëse ka djemë edhe vajza. Dhe më thënë, një motrës, dy vlajtë, kështu. Pra e murëm vesh nëse kemi vetëm vlezër ose vlezër dhe motra. Edhe në qofë se kemi, gjithashtu e murëm vesh nëse kemi një motër vetëm. Pastaj në vazhdim të ajetit, thotë Allahu i lartësuar, fe inkanet e thnetejni, fele huma e thuluthani mim me tarak. Nëse janë dy motra, dy, gjithashtu edhe ma shumë, atëherë i marin dy të tretat. Më thënë, vetëm motra ka. Gjithashtu sikur të vajzat, apo? Si të vajzat, në gjithë se ka dy vajza ose tri vajza e më shumë, dhe më thanë, i marin dy të tretat e pasurisë në betur. Po, pas taj kjo që thamë maherët, wa inkanu ikhweten rigjallem wa nisaen, felit dhekeri mithlu hadhil unë thejen, dhe më thanë, si të fmit, nëse janë vlezër dhe motra, atëherë, ma shkullit të takon sa hisja dy femrave. Ju bejën Allahu, lekum e në të dhillu, dhe më thënë, Allahu ju asjeron që mos devijoni. Kjo, dhe më thënë, kjo që është përmendur në ajet. Mirë po, këtu përmendi autori edhe një çështje tjetër. Thotë, nëse njëra prej tyre është motër e të vdekurit nga të dy prindrit, kurse tjetra ose tjerat janë motra prej babaj. Atëherë, ajo nga të dy prindrit e merë gjysmën. Kurse këto tjera që janë vetëm nga babaj, sa marrin? Një të gjashtën, si plotësimi dy të tretave. Kjo ku ishte tjetër e ngjashme? A ju kujtohet? Thamë nëse ka një vajzë. Ajo që ka vdekur ka lënë një vajzë. Edhe, çka ka pastaj? Ka vajzat të djalit. Të më thënë, djali nuk e ka gjallë. Pra ka dy mbesat, më thënë një, dy ose ma shumë, të djalit. Nuk është pa tjetër të njëjtit, ka mundësi, më thënë me rëndësi mbesa që janë të djalit. Edhe ka një vajzë dë vetën, ajë që ka vdekur. Më thënë vajza, vetëm një mbasi është, e merë gjysmen. Kurse mbesat e marrin një të gjashtën, që të plësojnë dy të tretat, me këtë dy të tretat, që u takojnë vajzave nëse janë më shumë se një. Edhe të motrat, nëse ka një motër prej të dy prindve, atëherë ajo e merë gjysmën. Pastaj ka një ose më shumë motra tjera, vetëm prej babaj, ato e marrin një të gjashtën që të plëcojnë dy të tretat. Kjo është, dhe më thënë, kështu ka gjyku Abdullah ibn Mes'ud, radhiallahu anhu, ka thonë, kur e kanë pyetur Abdullah ibn Mas'udin për këta, ka thënë do të gjykoj me atë gjykim që ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë kjo është transmetim nga
pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, edhe ka gjykuar kështu, do të thonë se atyre prej babait i jepet një gjashta që të plotësohen 2/3. Tani, nëse nuk ka trashëgimtar tjerë, çka bëhet? Se ti pasi mashkulli më i afërt. Jo. Fëmijët i pengojnë ata, për shembull, e ka mirë, këtu jemi të folur për motrat dhe vëllezrit. Po motrat vëllezrit e pengojnë xhaxhajin për shembull. Ose fëmijët gjithashtu e pengojnë xhaxhajin, e pengojnë edhe vllajin. Do thënë ka vetëm vajza. Atëherë ka vetëm një vajzë, ose dy. Çka bëhet? Thamë, nëse... Tani do të flasim për aul, do më thënë zvoglim. Apo, si e qujtëm? Zvoglim, do më thënë, i hiseve. Kur hiset janë ma shumë se kjo thyesa. Për shumë dhe thymë me gjashtë, mirë po kemi 7 hise nga prej gjashtës që duhet marë. Atëherë bëhet me 7, do më thënë ata zvoglohen. Nëse hiset janë më pak se sa pasuria, atëherë ngrihet, do të thonë ndahet në atë numrin e atyre që kanë hise. Do të mrim tash. Mirpo ky besim e marrin krejt. Po, nëse s'ka asnjë tjetër. Do të thonë këtu me rëndësi është që tregohet si është ndarja. Tani ta sillim një shembull, ta shohim a na del matematika e saktë në fund. Nëse ka vdekur një njeri, ka dy vajza dhe gruin. Sa të rashikon gruja? 1/4. Vajza ka. 1/8. 1/8, se ka fëmi. Ej. Kurse vajzat? 2/3. Këtu duhet me 1/4. Apo? 16 marin vajzat, të më thëmë për 1/4-ve. A janë 2/3. Po. Edhe 1/4 prej 1/4-ve sa është 6. Do të thënë ka 1/8, më duhet. 1/8, po 1/8 prej 1/4-ve i bie 3, delitet. Po. Tani 3 edhe 16, 19. Kurse është ndarë 1/4 pjesë. Do të thënë s'ka tjetër trashëgimtar. Atëherë bëjmë në vend 1/4-tës, 1/4-shës, 19-shin. Më thënë, ajo i mbetët 16 të 19-at, kurse kjo 3 të 19-at. Më thënë, janë, thëtë, rritën këtu hiset. Bënë matë më dha. Pra, kështu, kjo prapë do të përmendim këta, po që ta kuptoni. Po nëse janë, shtë, përshemë, vetëm një vajzë edhe gruaja, dhe në gruaja 1/8, vajza 1/2. Me tetë, më thënë, kjo është e lejtë. 4 i merë vajzë, dhe më thënë 4 vajza, grueja 1, dhe më thënë janë 5 pjesë, edhe 3 mbetën. Atëherë në vend 8-shit e bojmë 5-shën. Atëherë grueja 1/5, kurse vajza 4/5. Më thënë kështu. Wallahu a'lem. Po, a vazhdojmë? Allahu thotë, wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd. Ata që kanë lidhje familjare janë më të afërt për njëri tjetrin në ndarjen e trashëgimit. Ky është argument se të gjithë familjarët meshkuj të afërm të të vdekurit e marrin pasurinë e mbetur. Motrat nuk marrin pjesë me vëllezërit e tyre në trashëgim, përveç nëse janë bijat ose motrat e të vdekurit. E sa u përket fëmijëve të vëllezërve, fëmijëve të xhaxhallarëve dhe fëmijëve të tyre, trashëgojnë vetëm meshkujt dhe jo motrat e tyre. Po. Kjo ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'd. Ata që kanë lidhje familjare janë më të afërt për njëri tjetrin në ndarjen e trashëgimit. Do thotë s'ka, pra ka vdekur dikush, e shikojmë prindrit nuk e ka, fëmijë nuk ka, bashkëshortja gjithashtu është e vdekur për shembull. Vlezër nuk ka, atëre shkojmë të xhaxhaj, për shembull. Ose nuk ka, edhe xhaxhaj nuk është gjallë, fëmijët e xhaxhallarëve. Atëre, kështu, do të thotë, ky është qëllimi, do të thënë ata që janë më afër. Do të thotë, sa ato që i lidhë
kjo aspekti i lidhjes familjare në linjen maskullore. Gjithashtu, kjo është e qartë edhe atëherë se cili e merë, dhe më thanë, prapë edhe kjo do të vi pak ma vonë, e merë hisën e vetë ose normat e trashëgimit i ka si ai personi me të cilin lidhet me të vdekurin. Do të sqarojmë ma vonë. Por, kjo çështja tjetër, motrat me vlezrit nuk trashëgojnë përveç nëse këto janë bijat e të vdekurit ose motrat e të vdekurit. Pra motrat me vlezrit, se mund ta gjejmë dikan që trashëgon, për shembull xhaxhaj trashëgon. Po halla nuk trashëgon kur është xhaxhaj. Do të thënë halla me xhaxhajin nuk ndajnë kështu 2 me 1, si them. Ose trashëgojnë vetëm fëmijët e vllajt. Ka vdek personi edhe ka vetëm fëmijët vlezërve. Do të thënë këto trashëgojnë këtu vetëm meshkujt. Kurse ku trashëgojnë femrat? Ku trashëgojnë femrat bashkë me vlezrit e tyre, dhe më thënë të njëtit rang, kur janë vlezër dhe motrat të vdekurit, ose janë djemë dhe vajzat e vdekurit. Dhe më thënë ata trashëgojnë, si e ka caktua Allahu, për, dhe më thënë, për mashkullin sa dy hiset të femrës. Po. Se i përket gjysës nga ana e nënës, ose nga ana e babajt, nëse i vdekuri nuk e ka nënën, Omeri radiallahu anhu, për të ka gjikuar se i takon 1/6 në se cilin situatë dhe jo më shumë. Po, do thotë gjyshja, për gjyshin folëm, gjyshja të rashigon 1/6 në gjdo loj situatë. Kjo është transmituar gjithashtu nga Ebu Bekri radiallahu anhu, se ka ardhë gjyshja, dhe më thënë, ka kërku të rashigim, edhe Ebu Bekri, radhiallahu anhu, i ka thonë, nuk diju në, zdi diçka në librin e Allahut, as prej sunetit për nga mirit sallallahu anhu sallam, që takon ty diçka. Por, ka thonë, hajde ma vonë, të pysë, dhe në Ebu Bekri, radhiallahu anhu, pra, i pari i këti umetit, pas për nga mirit sallallahu anhu sallam, nuk ka gjyku nga mendja e vetë, pasi nuk ka ditur ndonjë argument nga Kurani ose Suneti i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Kjo një, dhe e dyta gjithashtu nuk është turpruar të thotë të pyes. Do të thonë me pyet njerëzit nëse di dikush ndonjë transmetim nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Edhe ka pyetur, edhe ka ardhur Mughira ibn Shu'be radhiyallahu anhu, ka thonë kam prezantuar te pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka dhënë gjyshes 1/6. Edhe i ka thonë, a ki e dikën tjetër, më thënë, a ka dy dëshmitarë që të regojnë se kështu ka nda nga meri sallallahu anhu sallam. Dhe ka ardhë gjithashtu Muhammed ibn Meslame, radhiallahu anhu, ka thonë edhe unë, kam prezentu, dhe më thënë të njëtën, si që ka thonë Mughira ibn Shu'be. Atëherë, Ebu Bekri, radhiallahu anhu, ka gjiku, dhe Omeri, radhiallahu anhu, gjithashtu, ka gjiku me këta, që gjyshës të jepet 1/6, nëse nuk ka nën, a që ka vdekur. Se për ndryshe, nëna e pengon. Dhe më thënë, edhe baba e pengon gjyshin, edhe nëna, dhe më thënë, a që është ma ofër, është penges për atë që vjen ma largë. Se thamë, vetëm ato të vajzat, ose të motrat, dhe më thënë, a që është ma ofër, gjysmen, nëse është 1. Nëse janë 2 ose më shumë, ato të më vonëshmet nuk të rashigojnë. Do të thotë në secilin rast ajo që vjen më larg në lidhje të gjakut nuk trashëgon. Pra këtu bëhet fjalë nëse nëna nuk është gjallë. Atëherë gjyshja trashëgon, do të thonë në këtë mënyrë. Pra 1/6 në çdo rast, pa marrë parasysh a ka kështu ka djem, ka fëmijë, ka vëllezër, ka s'ka, do të thonë ata në të gjitha këto raste gjyshja 1/6. Po, tani kjo pjesa e uljes dhe barazimit. Ulja dhe barazimi i hiseve bëhet me qëllim që të zbatohet drejtësia sa është e mundur dhe këtë normë sahabët e kanë marrë nga urdhrat e shumta të Allahut për drejtësi. Kjo çështje është qaruar në vendin e vet në librat e trashëgimit. Po, çështja e aulit, domethënë ulja e
hiseve. E përmendëm disa herë, se në ranë disa raste. Zvoglohet, do thot, zvoglohet pjesa që e merë trashëgimtari, kur shtohet numri i thyes, ai emëruesi i thyesës, si thonë, apo kur shtohet në sa pjesë ndahet. Normal, nëse një gjë ndahet në tri pjesë, edhe secili e merr nga një, atëherë kjo pjesë është më e madhe. Kur ndahet e njëjta gjë në katër pjesë dhe secili e merr nga një, atëherë ka marr më pak, apo? Pra, është këtu qëllimi, do të thënë të marrim edhe një shembull. Për shembull, një ka vdekur një person që e ka lënë gruan dhe dy motra. Atëherë, po. Gruan dhe dy motra. Sa marrin motrat në këtë rast? 2/3. 2/3. Gruaja? 1/4. 1/4. Do të thonë, ta duhet me nda në 12 pjesë. 12. 2/3 prej 12 janë sa? Po, 8. 8, po. 1/4 1/4 e 12 është 3, apo? 3 dhe 8, 11. Po, dhe më thënë, atëherë pasi mbetet, rritet. Dhe më thënë, bëhet kjo 12, a bëhet 11. Më thënë, ata prapë marrin numrin e njajt hiseve, mirë po, pasuria ndarë në 11 pjesë, jo në 12. Më thënë, hiset rritën pak. Kësa i thuet aull, dhe më thënë, jo, më falni, kësa i thuet rad, dhe më thënë, këthim, ose barazim. Dhe më thënë, kur hiset trashëgimtarve janë më pak se baza e thyesës, dhe më thënë, ose e mbruesi i thyesës. Nëse janë më shumë, ta gjejmë dhe një shembul. Ka shembuj. Më rëndësi është, dhe më thënë, nëse për shembul një pasurie duhet të ndahet në 12 pjesë, për shembul. Mirë po, kur ti logaritim ata, ka mundësi të jenë 13, ose 14, ose 15. Më thënë, atëhera i numri 12 bëhet 15. Edhe e marrin se cili atë. Kjo e dyta quhet aul. Do të thënë kur aul është kur hiset apo aksionet, si thonë, janë numri i tyre është më shumë se sa ndarja e pasurisë, atëherë do të thënë shtohet numri te ndarja. Kurse rad ose kthim është kur numri i hiseve është më i vogël, edhe numri i hiseve është më i vogël, kurse numri i ndarjes, si thamë, apo emëruesi i thyesës është më i madh. Atëherë zvoglohet emëruesi, do thotë rriten hiset. Zmadhohet emëruesi, do thonë zvoglohen hiset, bën më të vogla. Kjo është, do të thonë, është marrë ky gjykim ose kjo normë e ndarjes pasurisë është marrë nga përgjësia jetet e shumëta në librin e Allahut që urdhrojnë për drejtësi. Do të thonë nuk ka mundësi ti lihet, do të thonë dikush të lihet pa trashëgim. Ati që është caktuar patjetër duhet ta marrë hisën e vet, por varësisht se sa janë trashëgimtarët. Edhe rasti i parë ku ka ndodhur kjo është në kohën e Omerit radhiyallahu anhu. Po, të lexojmë më shpejt. Në shumë vende, në këto ajete thuhet nga ajo që kalen, që vërteton se të gjithë trashëgimtarët trashëgojnë çdo gjë që kalen i vdekuri, qofshin ato pasuri i borxhe, ato drejta. Qofshin ato pasuri, po, borxhe, ato drejta, madje edhe obligime që i mbeten pas vdekjes, siç është shpagimi i dëmeve e tjerë. Po, do thotë, për gjitha këto që folëm, për trashëgim, do thonë duhet ta dim se çdo gjë trashëgojnë trashëgimtarët. Edhe nëse kalon pasuri, ose tokë, ose, do të thënë, edhe nëse kalon të mira, po edhe nëse kalon detyrime. Do të thënë, ndahet, për shembull, ka vdekur dikush, edhe çka kalon pas vete, ka 10.000 euro borxh. Asgjë tjetër. Do të thënë, asnjë
lek tjetër nuk ka, vetëm 10.000 euro borx. As nuk ka shtëpi për shembull që ka lënë, as tokë, as makinë, as ndonjë parë, por vetëm këto 10.000 euro borx. Tani ka vdekur. Atëherë trashëgimtar, sipas gjitha këtyre që shpjegum, ata e marrin hisën e pagimit borxhit. Do të thonë ndahet borxhi gjithashtu. Ose kalon ka mbetur do të thonë pa e pagu ndonjë shpagim, do të thonë ndonjë kefara. Thonë nëse dikush duhet ta xhiroj për shembull 10 ditë ose 6 ditë duhet ta xhiroj. Atëherë gjithashtu këto shpëndahen te trashëgimtarët. Nëse ndahet pasuria e tij në 6 pjesë, vën secili e merr nga një ditë ose duhet të paguhen për shembull ndonjë pagesë. Do thotë çdo gjë që kalon mimma taraka, do të thonë në ajetët që përmendet mimma tarak, nga ajo që kalon. Do thonë atë që e kalon ai i vdekuri, ajo i ndahet trashëgimtarëve dhe të drejtat gjithashtu, nëse ka hise ndonjë kompani për shembull, ose ortak dikun. Atëherë, ajo hisja e ti, pjesa e ti ortakris, undahet trashëgimtarve. Atëherë, gjithë trashëgimtar bëhen ortak me atë pjesmarës, dhe më thënë, si u përmend. Pra, gjithë gjë që kalon i vdekuri, trashëgojnë trashëgimtarët me këtë ndarje. Prandaj, mos mendojnë dikush, dhe më thënë, i bëhet padrejtësi dikujt, sepse nuk është të sigurt se se cili që do të vdese, do të lënë vetëm pasuri. Pra, i lijet vajzës një, djalit 2. Do të thonë edhe nëse është borx, atëherë nuk kthehet e kundërta. Prap, do të thonë vajza do ta paguaj një hise kurse djali 2 hise të borxhit. Po edhe te trashëgimi. Pastaj në lidhje me grav, do të thonë trashëgimi i grave, gjithashtu është të se gruaja atë gruan e ka obligim ta mbajë burri. Edhe burri nuk ka drejt të ndërhyjë në pasurinë e gruas së tij. Kurse gruaja ka të drejtë ta kërkojë hakun e vet prej pasurisë burrit. Që do të thonë atë që e trashëgon është vetëm beneficion për të, vetëm plus. Edhe do të thonë ka mundësi të trashëgoj prej njerëzve të ndryshëm, trashëgon prej babait vet, prej nanës vet, trashëgon prej vllajt vet ose prej motrës. Do të thonë varësisht se ku ka mundësi që gruaja të jetë më e pasur se bashkëshorti i saj. Do të thonë padyshim që ajo ndodhë, edhe pastaj me ato pasuri që i ka, mund të baje biznes ose çka do me baje, nuk e ka obligim ta finansoj burrin, kurse burri e ka obligim ta finansoj gruan. Dhe më thonë, prandaj ka aspektet lojlojshme që duhet meret shëriatin tërsi të analizohet. Mirë parë, miqët e islamit, marrin vetëm një piesë, marrin vetëm ata jetë ku thot, lidhekeri mi thlu hadhi lu në thejejnë. Dëmë thënë, burri, ose mashkulli, e trashigon dy fishin, ose hisen e dy femrave. Dëmë thënë, vetëm ketë. Mirë po, lidhe me ketë, pra ndërlidhen shumë aspekte tjera, që e bojnë shëriatin të plotë, në aspekt të drejtsis dhe mirësis, mirqenjes edhe përparimit. Dëmë thënë, kjo shëriat është i zbritur nga Allahu subhanahu wa taala krijuesi i krijesave, edhe padyshim se është i përsosur në secilin aspekt. Po. Sa i përket rritjes së hiseve të trashëgimtarëve, edhe kjo gjithashtu është marrë nga argumentet e uljes dhe barazimit. Rregulli i shariatit thotë se pasuritë e përbashkëta ndahen mes pjesëmarrësve në mënyrë të barabartë, dhe pjesa e tyre rritet ose zvoglohet varësisht nga hisja me të cilën është pjesëmarrës. Ulja dhe rritja janë njësi të zbatimit të këtij rregulli. Po, do thotë si tham, siç janë ajetet si në lidhje me zvoglimin e hiseve, i zbatojmë ajetet e drejtësisë, edhe për rritjen e hiseve gjithashtu janë argumenta ajetet e drejtësisë. Trashëgimia e familjarëve më të largët është marrë nga ajeti wa ulul erhami ba'duhum awla bi ba'd. Ata që kanë lidhje familjare janë më të afërt për njëri tjetrin në ndarjen e trashëgimit. Nëse vdekuri nuk ka trashëgimtar të afërt, atëherë familjarët më të largët janë më meritor për pasurinë se dikush tjetër. Në çfarë mënyre trashëgojnë ata?
varet nga lidhja që e kanë me të vdekurin. Për ata vlin regullat e trashëgimtarit të të vdekurit, përmes të cilit ata lidhen me të, nga se ata janë deg e ati trashëgimtari. Po, do thot, këta që janë përmendur tekstualisht, dihen kiset e tyre. Po nëse nuk ka asnjë për i këtyre, kemi më të largët. Më thënë ata trashigojnë. Si trashigojnë ata më të largëtit? Për shembull, ka vdekur një person edhe ka vetëm hallën. Për shembull, ka dhe më thënë e ka vetëm hallën, ose të zome ka vetëm mbes të bijës, vetëm një vajzë të vajzës së ti. Kjo nuk është e trashëgimtarë, vajza e vajzës. Po nuk ka tjetër trashëgimtarë më të afërt. Atëherë si do të trashëgoj kjo? Trashëgon si vajza. Më thënë, sepse është lidhur me këtë vdekunin përmes nënës vetë, që është e bija e këti. Më thënë, kjo është në pozitën e bijës, edhe pse është bija e bijës, se nuk ka tjetër. Nëse ka vetëm hallë, për shembull, si do të trashigoj halla? Si trashigon baba? Si trashigon baba? Dhe më thënë, se si është ajo e lidhur me përmes babajt? Dhe më thënë, kështu, ata që janë më të largët, në këtë mënyrë, trashigojnë prej ati të vdekuri, si është, si trashigon, ai trashëgimtar përmes të cilit janë të lidhur me të vdekurin. Do të thonë këtu, nëse është baba, të trashëgoj si baba. Edhe pse kjo është tash hall. Nëse kishte qenë xhaxha, nëse kishte pas një xhaxha, ai trashëgon ndryshe, atëherë halla nuk trashëgon. Mirpo s'ka xhaxha, nuk e ka askan, e ka dikën që nuk është e caktuar prej trashëgimtarëve. Atëherë trashëgon si është lidhja. Do të thonë si baba i atij të vdekurit, ose si tham këtu si e bija e të vdekurit. Dhe më thënë, në këtë mënyrë, ata që janë më të afërt në lidhje gjaku, janë më meritor se dikush tjetër. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.